Nëntor pasi mbriti në zyrë dhe ku priti e përcolli opozitar dhe ndërkombëtar, Ilir Meta doli në konferencë përpara gazetarëve për të njoftuar atë që në fakt qarkullonte prej ditësh. Dua tani së këtë konferencë të veçantë të shtypit, duke ju njohur me dekretin për datën e re të zgjedhjeve të përgjithshme vendore, që është 13 tetori. Këtë dekret të ri Ilir Meta e shoqëroi me dy argumente. Sepse është dita më e shpejtë për të organizuar zgjedhje të përgjithshme vendore gjithëpërfshirëse. I dyti lidhet me perspektivën europiane të Shqipërisë. Me garantimin e vazhdimësisë si integrimit europian, të mos shkëputjes së Shqipërisë nga Maqedonia Veriore, lidhur me momentin e çeljes së negociatave. Por Ilir Meta, edhe pse u takua me Lulzim Bashën, nuk ishte në gjendje të garantonte pjesëmarrjen e tij në këto zgjedhje. Unë nuk mund të garantoj se kush do të marrë pjesë dhe kush nuk do të marrë pjesë. Unë dëshiroj të gjithë të marrin pjesë. Por në çdo rast, unë jam i bindur se nuk do të ketë asnjë bashki në Republikën e Shqipërisë ku nuk do të ketë të paktën një kandidat alternativ. Presidenti Meta foli dhe për marrëdhënien e tij me Monika Kryemadhin. Gjitha detyrat që kam patur, ditë ndaj, anën personale, shoqërore dhe familjare, me anën shtetërore dhe institucionale. Për mua është tjetër gjë Monika dhe është tjetër gjë Republika. Ilir Meta për herë të parë artikuloi agjendën e tij në lidhje me kryeministrin. Agjenda ime nuk është as agjenda të gjithë pushtetin sovjetëve, nuk është as agjenda Ramaik e Lulit, Monos dhe doktorit. Është shumë e thjeshtë. Ajo është thjesht Edi Reflektor. I pyetur nga Vision Plus mbi vëzhguesit e akredituar ditët e fundit nga ambasadët e huaja në vend, përfshi dhe ato të SBA-ve, Ilir Meta nënvizoi se ndërkombëtarët i kanë njohur mbi aspektet ligjore të vendimit të tij. Unë nuk ndaloj askënd dhe nuk i kam kërkuar dhe nuk i kërkoj askujt që të vëzhgoj proces votimesh ditën e diel apo kurdo që ata e çmojnë të arsyeshme, sepse është e drejtë e tyre. Madje, ai kishte edhe një këshillë për vëzhguesit e huaj. 30 qershori është një ditë e mirë, edhe jemi edhe në pikun e sezonit turistik. Duke marrë të gjitha përgjegjësitë institucionale, kushtetuese dhe njerëzore për këtë vendim, Ilir Meta e cilësoi atë si një vendim të mrekullueshëm. Jam i gatshëm të përgjigjem për këtë akt përpara çdo gjykate shqiptare dhe ndërkombëtare që ka juridiksion në vendin ton, përfshirë edhe gjykatën e Hagës. Po të jeni sigurt që është një vendim i mrekullueshëm që shqiptarë të kenë një të dielë të mirë, pozitive, të gjithë të qetësohen, të reflektojnë